Në atë mënyrë që u ndryshua, një kushtetutë e bërë në mënyrën më të menduar, më perfekte, që garanton dhe atë ekuilibër që ndihmoi shumë Shqipërinë për të ecur në rrugën e demokracisë, që u ndryshua për dy ditë. Ajo kushtetutë na solli te ky parlament, qofse u dini ju emrat, shumicës tyre, unë s'kam asnjë vërejtje, se cili është individualiteti tyre, se si mund ngrenë ata kartonin duke qeshur për të mos pranuar një rezolut që pas kanë propozuar disa deputet, brënda të gjitha procedurave dhe gjitha normave, a thuaj si deputet atje janë, sepse disa kanë disa drejta më shumë dhe tjerët kanë disa deprivime të paracaktuara, gjitha këto janë vetëm justifikime që të regojnë qartë se sa rënd është cënuar sovraniteti institucioneve, sovraniteti i vëndit dhe mi gjitha i qytetarit të shqiptar. Sovranitetit, nëse Kryeministri Rama e pranon kushtin që kushtetuta të ndryshohet vetëm me referendum, ju mund të bashkëpunoni me ta? Nuk pranon ai të shiqeti referendume, zgjedhje të lira, kështu ato pranon vetëm këshillimet që bën vetë. Ti je shiqet për atë gjë. Zoti Meta, Ardit Hoxha, Euronews Albania. Vetëm pak ditë më parë, një gazeta austriake, Krone Zeitung, ka publikuar një shkrim ku akuzon ju dhe bashkëshorten tuaj zonja Monika Kryemadhi se keni paguar rreth $700,000 për të bërë një takim me ish-presidentin e Shteteve të Bashkuara, zotin Donald Trump. Keni një koment për këto akuza? Për që koment kem unë për këto mjerime të rilindjes lokale? Ja, fjale vërtet, dhe ndërkomtare. E kam parë atë shkrimin pa emër, shkrim pa emër, për presidentin e një vëndi, nuk ka rëndësi se cili është ai, i cili nuk është gjë tjetër, por është vetëm një ripërtypje në publik e disa shpifjeve dhe mashtrimeve të bëra nga revista e njohur Father George, mbani mend jo të, për cilën, përsa e takon pjesës së Lëvizjes Socialiste për Integrim, keni deklarat nga ish-zëdhënës si saj zoti Sulqe 25 prill 2018, që praq dini sa kam unë atë kohë, me qënë se për periudën kur bëhet fjalë në 2017-ën kam qenë kryetar parlamentit dhe kryetar LSI-je, përgjigjet janë shumë sakta, shumë shterusa, ai sa Father Jones nuk i botoj, që e kështë për detyrim që ti botonde, pasi ishin pytje të esaj. Përsa më takon mua, ja ku i keni qënë 3 maj 2018, një gazetar i Fax Newsit, zoti Bledian Koka, në atë kohë më ka bërë për këtë çështje, edhe përgjigja është shumë e qartë, që është një mashtrim, totalisht, pasi unë kam marrë pjesë si kryetari i parlamentit, së bashku me zotin Vasili, që ka qënë në cilësin e deputetit, me ftesë të komitetit organizator të ceremonis, dhe gjithë shka është e verifikushme edhe për shkak të kamerave të siguris, që nuk kemi asnjë lidhje me atë mashtrim që kishte bërë Father Jonesi. Të një ata thonë që ka qenë Ilir Meta atje edhe ku di unë pas ka pagu $700,000 për të bërë foto me Trump. Qofsi u duket zoti Petrit Vasili si Trumpi, ai është pak fan si Trumpit me thëmë drejton, po në qofsi u duket ai si Trumpi, ja këtë ka në zirë. Gazeta Austriake në shkrimin e saj pa emër, këtë ka në zirë. A duket Petriti si Trumpi? Unë duke që kërish Petrit Vasili, ta shikojnë qytetarët shqiptarë. E para, e dyta, është shumë e verifikushme, nuk ka ceremoni më të sigurt, në është pikpamja sigurisë, edhe fizike, përveç protokollit, se sa ajo e betimit të presidentit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku marrin personalitete pjesë nga gjithë bota. Kryeta shtetësh, kryeta parlamentesh, qeverisë, qytetarë e tjerë.
Dhe është shumë e qartë dhe verifikueshme. Ka qenë atë kohë, është sot, është në çdo kohë. Do të jetë edhe në gjyq kur të bëhet gjyqi në Vjenë, tek gjykatë austriake për këtë shkrimin pa emër. Më fal. Do të jetë, nuk ka gjë që zverifikohet, është e verifikueshme. Dhe këtu rrin presidenti që me ish presidentin, rrin kryetar shtetesh, pra president që kanë qenë atë kohë. Këtu ku jam unë me zotin Vasili, rrin senator, kongresmen dhe miq zyrtar të komitetit të organizator, sepse senati ka njerëz dhe vetë dhe kongresi që organizojnë dhe i keni dhe me emra në intervistën e Bledian Kokës, edhe personalitetet që unë kam takuar, edhe që më kanë ftuar. Kështu që e gjitha është vetëm një mashtrim. Në pyetjen e që jam drejtuar i zëdhënësit të LSI-s, e keni përgjigjen e saktë. Që ajo forcë politike ka bërë pagesë transparente që është e regjistruar në sistem bankar këtu e kudo, 15.000 dollar për ato çështje që e ka bërë dhe që është e konfirmuar dhe në institucionet amerikane të drejtësisë. Gjithçka tjetër është jo fake news, po është një dramë e madhe. Sepse duan t'i bëjnë të gjithë njësoj. Që do bëjë unë foto me i president, kur as nuk isha president, dhe as kisha pse ta shqetësoja në ditën më të rëndësishme të jetës ti, për të bërë një foto me mua, për çfarë më duhej kjo? A nuk bëri zotria që nxit shkrimet të tilla siguroja Bilalit, vajti mori bilet atje, vajti siguroja Bilalit, edhe mbylli çështjen me bashkëpunim, apo jo? Bëri foto, nuk fitoj zgjedhjet ai me të presidentin që ishte. Vati zoti tretë më mbrapa, bëri dhe i foto, mori rezultatin më të keq këtu. Unë këto fotot i kam bërë që kam qenë 30 vjeç. Me presidentin Clinton, me presidentin Bush, me gjithë kryeministrat e Europës që të merë malli sot që kosh ashtu personalitete gjigande. Si në atë kohë e kam zjerë këte mallin e fotove dhe as kam paguar, as paguaj, as do të paguaj, as një cent dhe as një qindark dhe as një euro për as një foto edhe për as një loj lobimi, jo fjallin se nuk kam më gjë pa vlerë tani në Shqipëri se sa kjo.